fyr do të flasim për politik, do të flasim për skenaret e mundshme që mund të vinë si pasoj, qofte një lëvizje e të re në drejtësi sa i takon çështjes dhe mbylljes së dosjes ose të hetimeve më sakt për çështjen Partizani, kjo vetëm për zotin Fatmir Bekteshi, pasi për Berishën dhe zotin Jamar Bërmaltezi vjojnë ende, por është drejt mbylljes në fakt e gjithë dosja dhe hetimi për ta. Zyrtarisht, siç e kemi edhe diskutuar përpara dy javëve, i është komunikuar akuza ish-kryeministit Sali Berisha, ka pasur komente edhe deri diku përplasje me stilin e disa gazetarëve për informacione të nxjerra në media lidhur me dosjen apo edhe faktin e një pjesë e pasurie që presupozohet ta kenë fëmijët e tij apo dhe vetë zoti Berisha. Megjithatë, ne nuk do ndalemi të flasim konkretisht për dosjen, sa do ndalemi të flasim për pasojat që sjell, efekti që mund të ketë tek opozitarët, tek ata persona të cilët besojnë tek Partia Demokratike, por edhe të një fraksioni të ri. Pavarësisht bashkimit që erdhi në Partinë Demokratike mes palëve, mes një grupi të madh të cilët ju bashkuan ish-kryeministrit Sali Berisha, duhet të thënë që ka edhe nga ata të cilët mendojnë dhe ose më saktë vijojnë të mendojnë ndryshe. Këtu flas për grupimin për cilin kemi diskutuar edhe me zotin Fatbart Kadilli apo zotin Keleda Libea, i zonjën Flutura Açka e më i fundit që është edhe në studion time është zoti Edvin Kulluri. Gjithnjë kundër këti grupimi Kulluri, apo jo? Ja. Jo? Se? Para punës nuk është fraksion. Më thuaj, çfarë është? Fraksion është kur je brenda partisë. Okej. Okay. Ne jemi të ndarë me Partinë Demokratike. Kështu që nuk është fraksion. Fraksion mund të bëjë Zoti Baçi brenda partisë, apo mund të bëjë Gazbardi, apo mund të bëjë Flamur Noka, por ne s'kemi. Ju nuk jeni Parti Demokratike fare. Po kjo është e qartë. Ne Greta Libe, dha dorëçi nga grupi parlamentar, Flutur Açka, Arbia Galliu, deputetët. Qartë. Kurse unë Zoti Luan Baçi, ti nuk ke as fraksion, as gjë, ti je i qartë me jetën. Ta shpjegoj edhe një gjë tjetër? Do shpjegosh në vijim sa ta prezantoj gjithë panelin, do kemi kohë. S'ka nevojë për diskutim fare partia. Kishin qenë fillim në fakt. I vendosur me absolutisht që koherent në qëndrimet e mia, i ndërgjegjshëm dhe i përgjegjshëm për atë çfarë bëj dhe për fundin se ku vemi, për arsye se janë demokratat ata që vendosen dhe në demokraci është vota ajo që vendos. Kur shumica voton, edhe kur nuk je dakord ose me mendim ndryshe, e mira është që të jesh aty për hir të demokracisë së brendshme, demokratëve dhe partisë politike që militon. Parë në këtë këndvështrim unë mendoj se edhe këto lëvizje të tanishme besoj dhe shpresoj, madje do të dëshiroja shumë që gjatë kohës të jenë të gjithë aty bashk një opozitë e bashkuar për të përballur me ramën, për arsye se nuk kemi çfarë ndajmë me njëri tjetrin dhe çfarë na përplasim. Por bashkë do të pyes nëse i referohesh edhe zotit Enkele Dalibea i tajo bashkë, po do të pyes në vijim. Alfred Lela dhe Ergys Mërtiri na dëgjojnë po ashtu, ju përshëndes të dyve, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juaj. Atëre, po i bëj një pyetje Lelës fillimisht, pastaj vi tek ti Mërtiri. Lela, sa e dëmton apo forcon opozitën fakti i një publikimi komentesh të shumta lidhur me pasurinë që mund të ketë familja e liderit, që është aktualisht Berisha në Partinë Demokratike, një kjo dhe e dyta, a ju dëmton si Parti Demokratike apo forcon marrëdhëniet me njëri tjetrin, fakti që ka edhe një opsion të ri, që është opsioni Keleda Libea, Flutura Açka, Edvin Kulluri që un kam në studio e të tjerë me radhë. Nuk e thash për diskutim, po ma thuaj ti çfarë efekti të krijon pastaj. Për opcionin e ri nuk po flas, por po flas për lojën e vjetër, që është ajo që ndodh me dosjen e SPAK dhe që ju me të drejtë pyesni a ju dëmton ajo shpërfaqje elementësh të cilat janë të dizajnuara si të tilla, prandaj janë kapur ato për pikrisht për të marrë vëmendjen dhe për ta zhvendosur diskutimin nga thelbi tek detajet, tek sa euro, tek sa tokë, etj., duke shmangur të gjithë prerogativat ligjore, dhe kjo është, po themi, një nga shkeljet më të mëdha, ka shumë shkelje në atë dosje, por një nga shkeljet më të mëdha që kryen në SPAK-u, duke u bërë një instrument i marketingut ose i komunikimit politik në vend që të ishte një instrument i ligjit. Mënyra se si janë, edhe si janë futur, edhe si janë hartuar këto copëza informacione të cilat, me thënë të drejtën, kanë zero vlerë, mund të kenë interes për vojerizmin, për ata që duan të shohin botën nga vrima e Chelsea dhe të gëzohen për fatkesin e tjetrit,
ose për, po themi, për një gjë që shkon në jetën e tjetrit, por nuk kanë, s'kan fare zero, asë të një grim, nul, interes publik të vërtet. Kush janë këta, nga vrima e Chelsea që gëzojnë? Po, është, kush do e ka hartuar dosjen? Ah, okay. Kush do e ka hartuar dosjen? Dhe ne nuk i di emrat, nuk më interesojnë emrat. Unë shoh dosjen, shoh materialin, emrat kanë pak rëndësi. Emrat kanë rëndësi për ata që kanë hartuar dosjen, kush janë ata. Sigurisht ne e dim, ata e din, të gjithë e din, por dosja dhe mënyra si është hartuar është bërë për t'i hedhur popullit një ushqim i cili, si më thën, përtypet kollaj në kafene, por s'ka të bëjë me thelbin e çështjes. Thelbi i çështjes duhet të ishte cilat janë shkeljet reale, a është thyrë ligji ose jo. Mm-hmm. Këto janë kolonat kryesore ku duhet të ishte mbajtur. Nila, duhet e drejtë për drejtë me ty, pse refuzon të komentosh opsionet të tjera opozitare? Nuk e llogarit si kundërshtar, llogarit vetëm Partinë Demokratike, nuk e. Shiko, një film Cinderella, një film që kam parë një herë, mund të po bëj një krahasim kështu shpejt dhe ilustrues për të thënë atë që kam në mendë për të kuptuar më lehtë. Një film që e kam parë një herë nuk dua ta shoh sërish pas një muaji. Më duhet të pres pak në disa kohë. Ky film i Fraksionit Opozitar ne e kemi parë dhe jemi tani tek një fakt i cimentuar dhe i palëvizshëm që dihet kush është opozita reale, dihet kush është Partia Demokratike, dihet cili është grupi parlamentar, sa ka kompozitën, sa janë numrat. Këto wishful thinking, pra dëshirat që shprehen mes 2-3 vetëve, apo në kokën e dikujt, apo në kokën e 2-3 vetëve, janë dëshira personale, po nuk kanë të bëjnë me rrugëtimin opozitar, dhe sidomos nuk kanë të bëjnë me përballjen me atë që është armiku i koalicionit opozitar, që është Edi Rama dhe qeveria e tij. Pra, sa parti dhe sa fragmente kemi parë deri tani, një 12, kanë rënë të gjitha. Asgjë mua si komentator politik nuk më bën të mendoj, qoftë edhe të shpresoj, që kjo e 13-ta do të jetë një histori ndryshe nga 12 para. Pra të paktën dua pak pushim që ta shoh një film që kam parë pas disa kohësh. Po, kuptova logjikën. Jo shpejti, sepse nuk kam ndonjë shpresë për ndonjë gjë të re. Është variabla e, po themi, shfaqjes e koncertit të vjetër për violin pa orkestër. Okay, pra jemi në kushtet e koncert me violin për pa orkestër. Violin, koncert, orkestër. Është pikpamje. Jo, në fakt unë dua të drejtoj pak a shumë, jo në formën që drejtoj Lela pyetjen, po pse është ndryshe nga të gjitha ato tryezat me deputet, 5-6 deputet që kemi parë dhe më përpara? Pra, si ku ndryshon? Po sepse në fakt Fredi mund ta thotë me doza ironie ose krahasimet që përdor, ndoshta ju nuk ju pëlqejnë, po nuk është hera parë që shohim një grup personash që shkëputen nga Partia Demokratike për të sjellë një alternativë tjetër. Dhe ndaj dua t'u pyes, çfarë sjell ndryshe kjo? Atë, që të jemi të qartë, këtu bëhet fjalë për një parti politike, nga një grup që kanë qenë sekretariati pak a shumë i Partisë Demokratike Zyrtare, siç e quhet ju. Ëh. Janë njerëz me eksperiencë politike, me rekorde elektorale dhe me qëndrime të qarta politike. Së pari. Së dyti bëhet fjalë që ky është momenti i parë. Momenti i dytë është bashkimi në një koalicion të disa partive. Besoj të cilat po ti mbledhësh të gjitha në një thes, po themi elektoral, besoj që do prodhojë një rezultat shumë të mirë. Sepse momenti politik në cilin flasim është një moment shumë i veçantë. Ju e dëgjuat që nga brenda mbledhjes fundit të asamblesë PS-s ka rrjedhur një lajm, i cili unë kam konfirmuar në burim me krejt tjera, që sondazhet tregojnë që Partia Socialiste ka një rënje me të paktën 100.000 vota, nga 720.000 të vetat plas, nuk plas për Partinë e Doshit apo një faktor tjetër që është bashkuar nga PDU-ja, Partia Socialiste. Pra ajo rritja shtresës gri, që u përfol nga gazetarët. Të dyta, besoj që me gjithë tendenca e kësaj opozitës, se ta thonë reale, po është një opozitë realisht humse, dhe nuk ka asi shansë fitoj zjetë arshme, dhe këte e dimë gjithë, duhet t'jesh o naiv, ose të bënë sigur nuk kupton, ose ke interesa tjera që nuk e shefte të vërtet në sy, me atë regojnë që ato 5.000 vota, në basë humbjes të vjetëshme, do shkojnë e do rrudhen.
Dhe unë këtë e them logikisht. Në qoftë se Partia Demokratike ndërtimi i Zotit Basha nuk erdhi dot në pushtet, nuk erdhi sepse nuk krijoi dot besim për shkak të sjelljes së papërgjeshme për mos mbajtur llogari dhe përgjegjësi për humbjen e 2017-s, djegjen e mandateve. Apo jo? Okej, dim historinë, po. Po pra. Po. Me PD-n sot po ndodh njëta gjë, më keq akoma. Është humbur 6 marsi, vazhduan para. Humbën 14 majin, kanë humbur të gjithë bastionat e veriut. Tropoj, Kukës, Shkodër, Lezhë. Nuk ka problem të në. Se që të të humi nuk e kuptojë. Kanë humbë Kamzën. Që janë zona që PD-ja ka pas gjithmonë, jam avantazh të madhë. Njëherë fajnë e ka Vula, njëherë fajnë e ka Lul Basha, pasaj fajnë e ka Regjimi. Po të shikosh, çfarë thoshte Zoti Basha, në të njëjtën kohë, mbas 2017-2021-shit, këta thonë të njëjtën gjë. Pra këtu është mënyrë veprimi në PD. Nuk është problemi te Basha, Berisha, Luani apo Edvini. Kjo parti priret nga mosmbajtja e përgjegjësisë. Kjo parti sot nuk përfaqëson ndonjë interes publik. Po ta shikosh, e gjithë partia retorikën e ka të orientuar drejt Parullës, Lironi, lideri i opozitës. Dakor, ky është lideri këtyre një, unë jam opozitar, nuk jam, po nuk është lideri im, është lideri jot, jo imi. Pra, ka një pjesë e shoqërisë që nuk e do Sali Berishën për lider opozite, jo Berishën personalisht. Nuk do mënyrën e sjelljes së Partisë Demokratike zot Berisha. Një pjesë. Po pra, me pjesë është kjo punë. Ashtu. Tani, ky elektorat do përfaqësohet zjet arshme apo do rrinë në shtëpi dhe do thellohet diferenca midis kapacitetit maksimal opozitar dhe vota që ja ta mbaroj se unë nuk të pranoj. Jo, me shumë respekt e solle shumë mirë. Ja ta mbaroj. Dhe unë ata mbarojnë apo jo, unë kapa thelbin që ku do të dalësh. Do njerëzit më sipas janë kaq inteligjent, më le ta shpjegoj pak. Është shumë e drejtë ajo që thonë ju. Historia mund të jetë më mediokre se kjo. Nuk ju detyron me zor që ti jesh brenda një partie politike. Jo, po me tek programit. Por madje unë personalisht respektoj çdo, jo vetëm mendim ndryshe, po dhe një vendim që mund të marrin disa për të. Pse keni mund tjetër për se ta respektosh. Për të një parti politike dhe një koalicion opozitar që mund ta quaj. Po dhe kjo vetëm shton në opozitës. Jeni në plot të drejtë për ta bërë një gjë të tillë, por ndaloni sulmet ndaj opozitës së vërtet dhe sulmoni majorancën, sulmoni Edi Ramën dhe këtë korrupsion që ka zënë gjithë vendin. Se kjo lufta duke goditur partinë ku ke qenë. Më kuptove apo po flet në emër tim tani? Di gjeti që jam unë pjesë e majorancës, di gjeti s'ka majtë qëndrime për shumë gjera. Jo, a i përthot pëse sulmon opozitën dhe nuk sulmon majorancën, kjo është ideja. Kur e di ti që unë kam folur, s'kam folur apo këta, ku në kësa majorancë? E dyta, ja fole ku në kësa majorancë. I kemi thënë gjitha dhe ti dhe unë. Apo jo, e shumë apo se shumë? Se nuk kam marrë sotëm. Po dhe duhet vazhdojmë, ti themi. Po i kemi thënë mërë gjithë, po qas kemi thënë mërë? Për koncesionet, për korupcionin, për lirë. Duhet i përsëritur. Po ti përsërisim për. Përreja, të gjithë. Tani, ti e di që kur ndjek një të rrugë dhe këtë një rezultati idiot pasaj? Pra, që duhet temo, se kam kuptuar që duhet temo. Një opozit, e cila vazhdojmë vetëm e nihilizëm, vetëm i bje ramës, dhe vetëm humbë, duke mos kryuar politik, po të jere të amarojës, ose të ndërpreve, folë tre orë, që duhet shtim. Këto që duhet të imaron 5 minuta? Ti më umaron, se ti po fletu, se s'përflasim ne, unë po të gjoj. Do e tërtoj këtë të rejët e ti ju. Jo se drejton kemi shumë mathuesve, unë diqim ka ftuar se dhe legjoni. Kur ftosh ti, po nuk të vi atje se kam çfarë flas me ju. Se ju jeni rrof lideri dhe kaq, nuk kuptoni se ne jemi rrof. Shqyqë që keni ardhur pa bluza sot. Rrof është demokrat, kanë ardhur pa bluza. Vim edhe tjetër. Atëherë, ja pa ta themu. Nuk e di sa vota do merr. Problemi është Partia Demokratike, pse ka dalë pushtet 2013 në opozitë? Një asnjë ditë nuk u bë ky diskutim parti. Pse humbi 2017? Asnjë ditë. Ka arsye politike luan. Çfarë nuk përfaqëson ti sot? Ti s'përfaqëson, ti nuk përfaqëson. Ti këtë diskutim pa sukses. Të shit lutem, se ti nuk e votuar ndër, paktën Luani do të kemi dalë betejë elektorate. Ti je burokrat partie, mos na bëre humor duhet që. Ti s'ke pas sukses. Tani të lutem, suksese kanë pasur di mirë ti. Kur ti merr ai fusë xhepi humbi në Vlorë, u fitoi Serenic. Mos kalo personale, rri aty ku je. Të lutem. Të kam parë dhe si qytetar të Zero Memës. Mos më jep më të mua përgjigje. Rri mirë aty ku je. Të mbaroj. Po, dëgjohesh gjatë gjithë kohës. Mos bëj debat me mua, se nuk je votuar ndër. Ti e burokrat i partisë, të të majë Sali Berisha aty, bëj punën me rrogën. Unë kam dalë politikë. Po, ta shi se nga bëdhe ironi edhe qeshë tani, unë bëhë këtë qeshë. Ani ta mërojë, tu ka i problem. Ti nuk përvejson qeshën e pronës. Ti nuk e, i se kam me ta mërojë tani. Mos bëj zhurë me njërë hyrë këtë e tjetë e ndi? Jo, të bëj zhurë. Nuk bëj zhurë me ty se ti se fare. Nuk bëj zhurë. Të jetë në prallë që e gjoj prej te e prej 5. Po kush e ti të rekon prallë të mua? Ti si e votu e një të ndër? Ti jetë në prallë që përvajson t'i pëdë? Ka rezultuar e pa sukses. Alfred, ti e burokrat i partijës, kaq, me rogën shko në shpi. Me rogën shko në shpi. Je burokrat, nuk përvajson politikisht asë gjë. Nuk përvajson politikisht asë këtë. Luani po. Luani është deputet, drejtus politik, drejtus zje lokale. Tu të më sërela.
Atë që po thua. Debat personal nuk bëhet burokrat partia. Ai s'do personal, nuk po bëni asnjë personal. Unë s'po mbaroj akoma. Pra, pra. Tash do të drejtohesh me shumë. Ta mbaroj argumentin. Vetëm një moment më rekulluri, vetëm një moment. Vetëm një moment, qetëso. Ju mundi qetë apo në Skype? Është në Skype Lela dhe nuk Leri të drejtën që të shpreh. Kam një fjalësi jam në Skype, më lejohet. Unë mund ta them fjalë. Unë me zoti Luan Baçi kemi bërë një gabim sot. Nuk e përsërisim më. Dhe për këtë keni premtimin tim dhe më fal që po flas në emër zotit Baçi, kemi bërë një gabim, por do mirë kuptoj, nuk e përsërisim më. Lela. Ne nuk dalim më. Nëse do nxjerr dhe un shoferi në anë tjetër me ty, sa i niveli. Pa merak. Lela, Lela. Po. Frymarrje Herën tjetër do dalësh me shoferin tim, me Salame djali, dhe kupton më shumë se ty politikë. Të sjeroj një gjë meqenëse jemi lart. Të lutem shoferi, Dorel, më jep një drejtën. Vetëm të sjeroj një gjë meqenëse që ti kuptohemi. Lela, më jepni të drejtën mua. Më jepni të drejtën mua si Dorela. Vetëm të flas pak me Lelën një moment. Lela, të lutem që të jemi korrekt se për ata që na ndjekin, se bashkë di që jemi. Ti ke qenë informuar për panelin apo jo? Kam bër ka thash pra, kam bërë një gabim, unë dhe zoti Baçi nuk e përsërisim më. Okay, nuk dalim më informuar. Me njerëz jo, që nuk përfaqësojnë. Atëherë më lejoni mua. Ti mos ul më pantallonet para rrafës, ja, të bëj më lejoni mua. Ja, ja. Më lejoni mua. Djalo, si Dorel. Jo, jo, trego pak ditë, si Dorela. Ja të lutem, kulluri, të lutem, kulluri, të lutem. Të bëhet rrugë ulja pantallonave, Alfred. Të lutem. Era para se vështirë. Ju lutem, ju lutem. Era para se vështirë. Si Dorela, mos ta bëjmë. E bët pazar tu fare tani. Dela. Sidorella, unë kam qenë jo informuar, okay. Unë kam qenë jo informuar për panelin. Ju lutem, ju lutem. Një moment, zoti Baçi, se do vite ju, se do vite ju dhe do ta hap bisedën dhe te ju. Vetëm ta, të di flas pak dhe mërtirit se na patë gjithëve këtu dhe duket. Jo, jo, një minutë. Duhet të shpjegoj diçka. Jo, ju lutem, asnjë sekondë, do shpjegoj diçka. Vetëm pak sekonda publicitet dhe kemi prapë me panelin në studio për të vijuar bisedën. Përsëri bashk, zoti Baçi se ndërpreva fjalën, më thuaj. Patjetër, në vazhdim të asaj që tha zoti Lela, yes. Më duhet të shpjegoj se unë të paktën për panelin isha i pa informuar se kush do të ishte. Okay. Por zakonisht nuk pyes. Okej, okay, zoti Lela dinte, po mos sa duket partia juaj do të vendosë të mos dalë më përballë alternativave të reja. Jo, nuk është e vërtetë ajo, mos të nxitohemi në konkluzione. Jo, mirë, mirë, si ta vendosni. Ju lutem ta çoj deri në fund. Zoti Lela donte të thoshte një diçka tjetër. Nuk do të bëjmë të debat tani, jo por më thonë që keni qenë informuar jo, për panelin. Jo, absolutisht jo. Okay. Jo, absolutisht jo. Kush thot, më thot mua, absolutisht. Dakor, dakor, ta kalojmë. S'kam qenë informuar. Kam qenë vetëm për zotin Lela që dia do ishit do janë dy analistë të tjerë ose diçka tjetër. Mos ta bëjmë të bisedën në ekran, jo, nuk ju gjeta duke bërë muhabet me kullurin ishit. S'po më kupton, nuk e kam problem, nuk e kam problem fare me individin. Në Skype dhe u fut fshetas. Zonj, ju lutem ta çoj deri në fund se ju nuk lini të flisni fare më në studio. Vazhdoni. Tashmë, nuk është problem te individi, dhe njëherë problem është tek tema që diskutohet. Dhe zoti Lela e kishte ndryshe. Okay. Nuk kemi pse të ulemi të diskutojmë për problemet e opozitës, Partisë Demokratike, paneli ishte për tjetër gjë, informacionin që urmora ishte për gjyqin që i bëhet kundër Sali Berishës, gjyqin kundër Partisë Demokratike dhe nuk ishte për diskutuar se çfarë koalicioni do bëj zoti Kulluri dhe çfarë partie apo mund të vëj ku të dorë. Dhe unë në emisionin duke folur për gjyqin, dhe unë jo pa qëllim, dhe unë jo pa qëllim, dhe unë jo pa qëllim i urova se zotit Kulluri, se ku mund jetë, absolutisht është në drejtë e tia. Pra, nuk ka asit të gjekë këtu. Dhe zotit Lela kishte shumë të drejtë, kur tha që ne duhet të mbrojnë të falë. Jo, jo, pas nevoj për t'i bërë këshumë. E pare punës u nuk mbroj asë këndë. Mbroj të vërtetën, të drejtën. Dhe vërteta e drejta është kështu, që biseda u fut dhe debati në studio u fut në një drejtim që ishte i padyshueshëm. Do e ndroj drejtimin, po ajo pyet edhe për kushtin e Berishës, do pyeten edhe ju, që ai u cënon, ai u dëmton. Pikërisht pra, të fokusohemi këtu, po, dhe të lëmë po, lëm një anë gjitha këto problemet e tjera. Nuk do të apresim të thikë, mos folti Kulluri për këtë temë, se ne jemi këtu. Jo, Kulluri le të flasim pra, për temë që do të flasim, tani se, pak në si ka. Por më vjen keq, po duhet ta themi, e keni shumë për qef që të fusni gjithmonë në përplasjet e opozita. Ne në përplasje ka opozita. Mua që edhe më një, zoti Baçi, e disa shumë më pëlqen. Të flasim pak për mazhorancën, për korrupsionin, për padrejtësit, për gjitha këto që bëjmë. A ju cënon apo jo? Pikërisht, atë do doja të thoshja. Pa tjetër që na cënon. Po mos na cënonte,
atëherë Rama nuk do të ishte kaq i fokusuar dhe kaq i investuar në luftën që i bën opozitës. Dhe mos të harrojmë që lufta kundër opozitës nuk është thjesht vetëm kjo goditja që i bën Sali Berishës. Ka filluar shumë shpejt. Ka filluar që me goditjen që i bën Partisë Demokratike duke zvarritur në gjyqe dhe në gjykata, duke mos i lënë vulën, siglën dhe flamurin, duke vajtur deri në një fazë ku nuk kishin çfarë të bënin më, tashmë që Partia Demokratike nuk ka më pengesa juridike dhe ligjore, mundohet të ushqej të tilla debate dhe të tilla përçarje të Partia Demokratike. Dhe mbajtja, peng, e kryetarit Partisë Demokratike, 4 vjet në nënhetim, po thuaj 1 vit i arrestuar në shtëpi dhe në nënhetim, absolutisht është e qëllimt, është me urdhër të majorancës, del çdo ditë në pa dosja që po e publikojnë ditë pas dite, që është një karagjozlëk i vërtet, që është një dosje falsifikuar, me pas një fakt dhe pas një prov të gjitha të stisura, dhe duket që është e qëllim për arsye se po ta marim kysh në kryet herës, që është një denoncim i bërë nga ish kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Zoti Balla, dhe i marë në dorë nga spaku që afërmëndsh vazhdon të imponohet edhe gjykatës për vendimarjet. Ma di arrin deri aty sa dhe në procedurën që ndjekin dosjet me 500 faqe që kanë në këtë aktakuz, të thonë provat e gjykimit më, jo të hetimit. Pra kanë kaluar në gjykim brenda dosjes hetimore, spaku nuk ka pritur më të vejë në gjykatë. Parë në këtë këndvështrim, pa tjetër një proces politik i falsifikuar, i qëllimt, dëmton Partinë Demokratike. Çfarë efekti është sjell, pra, dëmtimin më thuaj, çfarë efekti është sjell? Absolutisht që sjell efekte në të gjitha drejtimet. E pare punës ka një efekt negativ tek elektorati ynë, tek votuesit tan, duke humbur atë shpresën dhe besimin që pos patën me të drejtë. Po se pate kryetarin e partisë në fushat, në zyrë, në teren, atëhere ndodh që elektorati është i tkurrur. Okay. E njëta gjë do të ndodhte në qoftë se Partia Socialiste, në qoftë se nuk do të dilte Edi Rama, do të ishte i arrestuar, do të ishte i ndaluar, do të ishte i izoluar, atëhere me njëherë do të kishte një problem të elektorati. Dhe kjo ne nuk duhet të tafshejmë, nuk fshejmë i pas gishtit në këtë drejtim. Kjo e dëmton, sa e dëmton, se si do të rikuperojnë hap pas hapi Partia Demokratike, po ju e shikoni dhe vetë që ka filluar tashmë, ka zbritur teren, ka zbritur në bazë me drejtuesit politik, me ekipin e fushatës, për arsye se drejtuesit politik apo koordinatorët politik që ne i quajmë, nuk janë ata që vendosin fatin e një fushate apo fatin e një fitore. Janë element shtes në organizimin e punës të një qarku të saktuar, është ekipi ai që... Te kjo që po ju e thatë më herët, se dhe Lela vazhdonte në këtë pikën e efekteve, pasojave që sjell, qoftë shpallja e Berishës si personën akuz apo të tjerë detaje. Pse niset, thonë një pjesë që nuk mendojnë si ju, i gjithë aksioni me Lironi Berishën? Shoh, pyetje drejt, por mua më duket me përgjigjen e ka vetë brenda. Më thuaj. Lironi Berishën, kush është Berisha? Berisha individ, është kryetari i Partisë Demokratike, lideri opozitës. Dhe atë që thash pak më parë, mungesa e liderit, sjell patjetër problematik në të gjitha drejtimet, dhe pa tjetër që do tjetë në fokusin ton të vazhdushëm, Lironi Sali Berishën. Pa fakte, pa prova, pa akuz, nuk mund të mbahet i izoluar. Pra, nuk goditet Sali Berisha si individ, goditet Partia Demokratike, goditet opozita, goditet fitoria e Partisë Demokratike. Pra, qëllimi Edi Ramës nuk është godas Sali Berishën, se Sali Berisha si individ, bukur shumë, është aty në shtëpi, izoluar, dhe nuk ka asnjë lloj problemi, se e, i kryen gjithë punët e veta, i kryen dhe nga shtëpia. Po, për opozitën, për elektoratin, për mesazhin që jepet qytetarëve, shqiptarëve, është një mesazh dhe është një goditje që jepet që Partia Demokratike nuk do të fitojë zgjedhjet, do të japi Rama si goditje. Me Berishën të lirë, i fitoni zgjedhjet? Ne patjetër do të fitojmë zgjedhjet, okay. Me Berishën dhe pa Berishën të lirë, me patjetër zgjedhjet do të fitohen, koalicioni opozitar do të vazhdoj punën shumë në mënyrë të vazhdueshme, për të bërë gjithë bashkimin e opozitës, absolutisht. Ne kemi qenë ata që kur nuk e besonim,
edhe juve në studio ku kemi qenë, kemi biseduar bashkarisht që e shikoni të pamundur bashkimin e Partisë Demokratike, të paktën të grupit parlamentar, por erdhi një moment, që grupi parlamentar është bashkë dhe për shumë kush thotë akoma nuk arrin ta besoj si ka mundësi thonë. Po ja që bëjmë bashkë. Edhe zotin Mërtiri, të lutem. Po, Mërtiri, besoj na dëgjove gjatë gjithë kohës që po diskutoni, unë dua të di mendimin tënd, qoftë me efektet, pasojat edhe gjithë detajet e tjera që sjell pas çështja e Berishës, por mbi të gjitha edhe një alternativë e re, po quaj kështu, të një grupimi që nuk mendoj njësoj. Unë i dëgjova dhe argumentet, por mua nuk më duket që pra çështja e Berishës bëhet për të dëmtuar opozitën. Po të ishte se dëmtohet opozita, SPAK-u, pra gjykata, më fal, drejtësia e re e reformuar nuk do sulmonte, nuk do burgoste, nuk do hetonte dhjetra e qindra zyrtar të lartë të kësaj majorance. Nuk do çonte në burg ministra, nuk do ishin në kërkim sot ish zëvendës kryeministri, nuk do ishin deputet të rëndësishëm të Partisë Socialiste në burg, nuk do ishin sot në burgje shumë eksponent të krimit të organizuar, të cilët kanë qenë në majat e organizimit të blerës së votës. Nuk i donte më Rama ata, Ergys. I dha Rama te drejtësia, i donte të pastronte për t'i dhënë mesazh dhe për të krijuar një imazh që e pastroi dhe Partinë Socialiste dhe gjithë korrupsioni ju angarkoi këtyre. Pra, edhe kjo goditja e SPAK-ut e dirigjuar nga Edi Rama për të ndihmuar përsëri Edi Ramën, nuk dëmtojnë Edi Ramën, duke hequr disa hajdut që ka brenda. E kemi dëgjuar këtë fabul gjithmonë. Tani unë besoj. Jo, po dhe atë fabulën tënde e kemi dëgjuar shpeshherë. Të njëjtën gjë ke thënë vetë. Dhe unë dhash atë përgjigje. Nga që e kam radhën unë për të folur, unë po vazhdoj fabulën tënde. Nëse unë fabulën tënde dëgjova, po do të thonë, unë ajo që mendoj është që është komplet e pabesueshme dhe është një pozitë që unë nuk besoj që është kjo fabula me cilën shkohet zgjedhja, që të mendosh që Rama është një budalla i cili njerëz të vet, shokët e vet më të afërt. Jo, është një mençur, jo budalla. Ta mbaroj pra. Është i mençur pra që hoqi disa të korruptuar, më të korruptuarit. Ta mbaroj. Po i shet. Po ta mbaroj një minutë. Pra Rama është, nuk besoj unë që është aq budalla, saqë njerëzit vetë më të afërt. Njerëzit më të rëndësishëm të qeverisë, figurat më të rëndësishme të qeverisë, dhe jo vetëm kaq, por edhe figurat të rëndësishme, domethënë njerëz të rëndësishëm aty më Ergys. Aty është Rama, Rama dhe vetëm Rama. Zoti Baçi, më lërë të vazhdojmë valla, çfarë pse? Më për të ndihmuar më shumë, për të ndihmuar. Po çfarë? Po nuk po ndihmon ti, po përmijet pengosh, domethënë. Po jo. Domethënë. Ata dëgjojmë ta mbaroj një fjalë se është edhe me Skype se për Lelën deri pa keq, tani ta dëgjojmë te Mërtiri, se Joni është edhe Mërtiri. Po. Të gjithë tanë të jemi. Po pra, tani po. E pra, po çfarë se mund tani Mërtiri? Ja përfundoje. Pra, domethënë ti thua që mirë, pra, është për mua është budallëk i madh mendosh tash që Rama njerëz vetë më të afërt i shiti si të korruptuar. Para zgjedhje me qëllim që t'ju tregoj shqiptarëve që unë pastrova se i sulmova. Po ishte dukshëm korrupsioni i tyre më Ergys. Nuk i mbante dot dhe të donte. Po prit pra të mbaroj të shkretën, një sekond, lutem. Pra, do të thonë, ndërkohë që në fakt ai ka mbrojtur ato, sa mirë dajën e mbrojti, do të thonë, ish zëvendës komunist si ka Arben Ahmeta. Fundin e emrit tash. Do të prapë mbrojti, të gjithë po i mbron, siç po mbron Xhaçkën, i ka mbrojtur gjithë parat deri në momentin që si mbronte dot më. Pra Ramës i kanë shpëtuar nga duart, edhe kjo është e qartë. E para kjo, e dyta, po mirë, pse duhet sulmoj krimin organizuar që po i mbledh vota në terren, se këta nuk me këta nuk pozon ai afër. Po këta pse i sulmon ai? Se unë besoj që këta janë edhe më të rëndësishëm, sepse këta vjedhin vota për Ramë, këta blen vota dhe këta janë themi oksigjeni kryesor i Ramës në zgjedhje. Pra, domethënë ka një gjë të qartë këtu mes dhe shqiptarët e kuptojnë besojun që SPAK-u nuk kontrollohet nga Rama. Përkundrazi, SPAK-u i ka dalë nga duart të Ramës. Ndikohet fort nga Rama. Mund të gjesh një fjalë tjetër. Po kronoi nga Rama, po kronoi edhe Rama nuk do bënte komisione për po më fal. Apo po po, me ty jemi Mërtiri, me ty kam në ç'aspekt, s'do bënte komisione thua për të kontrolluar drejtsinë. Po, këtu do dalë. Komisioni Xhafa është komplet për të penguar SPAK-un, është një përpjekje që po bën ai për të ndryshuar ligje, për të çojë se ku do dalë, po ky është qëllimi i dukshëm. Tani nga ana tjetër, ka një gjë. Komisioni vërtetë. Nuk mendoj që Rama nuk ka thënë atë. Ja, ta mbaroj Mërtiri, sa nuk na ka dëgjuar 30 minuta dhe të kemi pak respekt. Po, Mërtiri. Ja, ta dëgjoj. Mërtiri, po. Komisioni nuk bëhet në rast se do ta kishte ndorë, thua. Po pra, unë e para, e dyta, unë nuk mendoj që Rama është budalla që të heq një shans kaq të artë që ka që të ketë përballë Sali Berishën, që cilën e mund kur doj.
E mund kurdoj, sepse e ka mundur me 1 milion vota. Jo, zoti Baçi tha ne i fitojmë zgjedhjet. E mund kurdoj, thua ti? Po normale. Tash kjo këto janë ëndra këtu. Zoti shikoj zoti Mbërtyri. Tani, un besoj që logjika do që zoti Rama kërkon t'ia zgjasë jetën zoti Berisha, sepse duke i zgjatur jetën zoti Berisha, i cili është një lider i korruptuar tashmë me të paktën me dosje hetimore, i cili dihet shqiptar që ka pasur qeverit shumë të korruptuar. Dosje hetimore e falsifikuar, shumë qesharake, si dosje, aqsa dhe më të paletzuarit, kur e lexojnë atë dosje, shikojnë ato fakte, e shikojnë që është një goditje politike dhe asgjë më tepër. Të lutem, unë mendoj që është dosje shumë serioze dhe mendoj që është qesharake. Këtë vend ta diskutojmë, unë po shtroj argumente. Tani, e dyta, unë nuk, pra, zoti Berisha, duke qenë i akuzuar, duke qenë non grata, duke qenë në 80 vjeç, duke qenë ndritare, duke qenë i përçarë, duke qenë denoncusi më i fortë, më i fuqishëm i gjitha aferave ku denoncon me emër dhe mbi emër, duke qenë denoncusi më i madh i aferave korruptive të majorancës dhe të kryeministrit, duke qenë një nga njerëzit më dominus në politikën shqiptare dhe ndërkombëtare, shpesh herë, po. A ka mundësi të lutem? Unë nuk po them konsideratat e mia apo tuat për zotin Berisha, nuk po flasim për këtë. Jo konsideratat e mia, fakte. Po, dakord. Në sytë e shqiptarve, zotin Berisha... Një lider që në 2023-in, pa vull, pa sigël, pa flamur, pa komisioner, pa financa, dhe arritmë të mirim 600.000 vota. Treguam se kush ishte opozita, dërsa i ish lideri ytë, për shëndosin, mori sigël, flamurin, gjitha dhe iku. Mërtiri se janë drejtë fundit, po. Në gjithë të lujë 700, për e pasaj mund përse? Në qofë se... Në qofë se këto... Në qofë se këto argumente që themë mundë jenë pabesushme, ti vetë nuk do më dërpise. Fakti që po më dërpret, të regon dhe që nuk po më lëtë flasë, nuk është se thjesht po më dërpret. Ja pra, për folur folë, nuk është se të ndërpres, thjesht thua të paqena. Dhe unë po themë një vërtet që e kuptojnë gjithë, e kuptojnë letësisht gjithë. Tani, në këto kushte, unë nuk po flasë që Berisha e ka denoncuar, apo nuk e ka denoncuar Ramën. Nuk është kjo që po themë, unë dhe po këmgull kote të kjo. Unë po themë, Berisha nuk e mund do të Ramën të, sigur, jo të denoncoj, po sigur mos flerë gjumë 24 orë, 24, të ambaj kamerë ndezur, Big Brother, dhe vetëm denoncoj, nuk e mund do të Ramën. Nuk e mund, pra sepse thash, është non grata, është non grata, jo vetëm Amerikë, është një izoluar politikisht, se kuptoj do të. Qëfar pëngesë e sjellë që është në ngrata, thot? Munges kredibiliteti që një lider, drejtues i opozitës, i cili pretendon... Në fakt ka të reguar krejt të kundërtën në këto kohë. Qytetarët ka reaguar ndaj pa drejtsis, si që po reagojnë edhe ndaj pa drejtsis që bëhet tani nga SPAK-u i reformuar. Po, vetëm 30 sekonda, po, Mbërtyri. E dyta, ajo që po bënd Berisha, nuk po lufton Ramën. Berisha është duke luftuar SPAK-un. Vetëm Berisha po e luftuar Ramën. Po falë të mbarojt, lutem. Pra Berisha është tashmë, po të shohësh, natë e ditë armiku i Berisha është SPAK-u. Armiku i Ramës kush është? Berisha, jo. Armiku i Ramës është SPAK-u. Një pra se Zoti Baçi këtë po të thotë Mbërtyri, mos bëjmë si kur nuk e kuptojmë. Zoti Baçi po thotë që Rama e kontrolon SPAK-un dhe prandaj i godet të dyja. SPAK-u po godet Ramën dhe Berishën. Berisha dhe Rama po godasin të dyja palet SPAK-u. SPAK-u po godet ata që i thotë Rama brënda Ramës edhe opozitën. Absolutisht nuk godet Ramën as njëherë, se po tishtë të godiste Ramën, e thëriste Ramën të pakën të apyeste për dosjen e inseratorve Ergys. Ergys, afera me madhe e shekullit Ergys, grije njerë zërin për aferën më të madhe të shekullit, për miliona euro, që Rama është autori kryesor i kësaj vjedhje dhe SPAK-u nuk arrin të thrasin njëherë të apyesin në rol një dëshimtarit. Jo që duhet të ambil dhe si të akuzuar. Nuk e thret as njëherë për sterilizimin e Ilir Beqes, nuk e thret as njëherë për i pardin, për gjithë ndimat që janë vjedhur, dhe nuk e thret as njëherë për qdo loj jetimi që bëhe. Ja pra, ky SPAK-u, në kontrol në Ramës, në ndrejtimin e Ramës. Po, është e pa mundër, po s'ka minuta, shiko. Tani, është kaluar, më beso, më beso, mirë. Mbërtyri, ndjes mua për këtë, të falenderoj shumë. Falenderoj. U qetësove, zotë Baçi? Unë i qetë jam. Okej.
kullur do që të thotë pak më vonë, nuk e di. Tani është i irrituar. Po të ishte për të shkuar me ti të flasë. Zoti Baçi na falenderoj shumë që ishe prezant. Unë falenderoj shumë fare. Kulluri faleminderit edhe për momentet e tensionit. Shihemi nesër përsëri në 12:45. Miropafshim.